kusht e kalueshme. Nuk është e kalueshme. Ka vendor fare. Jo, jo. Problematika ka qenë gjithmonë, por her pas here është vendor. Mallakasa është vend burimor fare. Fund fare. Është gjunaqe të fundit të tij. Nuk e ka ide zotri do tan kaloj. Më keq akoma. Është turp. Turp i madh. U rregullua rruga. Pa mbushur. 2 vjet të shkatërrohet. Po. Është turp. Ballësh, ballësh fratan prap. Edhe më keq, më tha kryetari i bashkisë. Shumë keq. Edhe më keq, 60 km është ballësh fier, nuk është fshi dije madhe, si rrugë po. Do të investoj. Rrugët janë shumë shumë keq, nuk. Sa keni biletën deri në fier? 1500. 1500 po. Çfarë bën? Mundohemi. Nafta? Është më 750. Më arsysh me kjo se po të shkosh për ne ka lloj do 1000 lekë. Çfarë bën? Ha, këtu të vesh. Çfarë bëni? Votoni qeverinë tonë që do ta uli me 300 lekë çdo ditën e parë. Këtë të bëni. Mira. Policisë je burë të aqosh 3 milion rrugën se kam kohë rrezikë policia, zotëri. Policia duhet njërë të përpunën, pasaj që njësë rrugën. Qa gjiro keni me javë? Ska zgjë. Sa kohë keni si dyqanë? Një jetë të tërë. Një jetë të tërë në të dyqanë. Na vjen rënda mbyllim. Na vjen tur. Vetë ja, ku ka vetë. Ekonomia është ndos. Fëmijët na kanë ikur. S'ka para për të shpenzuar me çantime sa shoh për lodra fëmishe për gjëra të tilla. Sa ja shiko. Tam e i pari të Karlu, edhe është vërtet kjo. E njëjta situatë. E njëjta situatë. Bashk, bashk kudo. S'keni gjiro, më tha dhe biznesi aty. Ama për një njështë e gjusë, mund asin kafes kam. Asin kafes kështë dhe? Në të vëshena kam futu. Sa ke gjiro në vjetore? Këte vit asë 7 milion lekë të reja. Dhe ju kanë futur në të vëshë? Po. Me planin tonë, bizneset 9-14 milion lekë të reja nuk do kënë të vëshë. Dhe taksa do tjetë 0.5% e gjiros asë 100 darkë më shumë. Dhe shkëve gjitha pushtetit lokal. Por ama pushteti lokal 0.5% të gjiros dhe nuk merë asni lek më shumë. Unë e di që kryetari bashkisë Mallakasës e kam bajtur premtimin se nivelli taksave lokale këtu në Krasibe Firin është 1.2 në rastin më të mirë. Duket nuk fjet do të njerë. Por ne me këtë do t'i vëmë një tavan pushtetit vendor. Do mbledhi gjithë taksin e biznesit vogël për nevojat e pushtetit vendor. 0.5% e gjiros vjetore, asni cent më shumë. Biznesi vogël nuk do ketë TVSH dhe do marrin fund këto horrëlliqet pastaj që sa ti kanë vënë taksë arsimi, njësoj se kam shumë nga i Tiranës, e kupton? Si mund taksohet dy herë arsimi? Njëherë taksohet kur merren të gjitha taksat, tatimet, TVSH-ja dhe normalisht me taksimin e përgjithshëm duhet paguhet dhe arsimi, tani kanë futur edhe taksat e arsimit. Të gjitha këto do të marrin fund. Do të kemi një taksë të biznesit vogël, me cila do financohet pushteti vendor të bëjë detyrat që i takojnë. Përshëndes, mirupafshim. Çok.
aksionin të vizohim. Mirë për kortezi, për sjellje. Shpresojmë nga PD-ja. Faleminderit shumë. Ju përshëndes. Ju përshëndes. Faqet zezë, zezë, faqet zezë. Orën zoja të, o lulli ike dhe me. E keni në dorë ju. Edhe ne kemi, po edhe ti orën lulli për zotë atë ti këtë. Të merë në dorë fatet tue. E po fatet tonë. Në rrugët politike kanë baruar. E po tani është në dorë popullit. Për të marë buka dhe lulli. Ska nuk në dorën tue. Një e dyta edhe në qofë se merë pushtetin, zgjith hallin e këtyre naftarve. Që erdi dhe gënjev 1000 punëtor atje, tha do të jap legët. Edhe asnjë 100 dar. As statusin e dha, burë shteti je kur mban fjallën. Absolutisht. Ne nuk po themi se fjallën mban 100%, se ka shumë arsye që jo çdo gjë shkon në vendin e vetë, po të pak në të shkoj 60-70%. Si vjen e më gënjemo, ne kemi punuar, atje kemi vdekur, edhe i vjen e thot, do të jap leket, as leket. Do të kthej naftën naftarëve, ku e ka naftën? I ka bërë pasuri për Beson, për shokët e Besos dhe për veten e ti. Ju e diri fare mirë se që i ka bërë leket e. Leket i ka marrë, i ka ndarë me 2-3 miqë, prandaj nuk i kuat të fatë. Nuli, ka marrë dhe në kem 120 km unë në kem në Tiran. Edhe fevziu në ndoj që si talëshme, jo se ashtu, erdhe naftarë thoshe i prim pjatë supë. Unë erdha për lekte mija, nuk erdha prim pjatë supë në Tiran, edhe erdhe ma tje, ndenjëm dhe në shqit, edhe qysh nuk erdhe një qeveritarë, qofti majtë, qofti djathë. Tani, qeveritarë djathë në Tiran nuk ka për momentin, se djathë ashtë në opozitë. Më falë, një deputet, një ish-ministër. Erdi kryetari opozitës kërë erdhen ata që erdhen të zharsis. Unë e kam ndjek problemin pre fillimit. Dhe unë po ju a them që zhidhja problemin është fare thjeshtë. Në qofë se lekët, ju e dini farë mirë, ne jemi këtu në pelgu më të madhë naftë bajtës të Europës. Êshtë këshu apo jo? Po. Dhe këtu her pas here, nxiren fitimet jesh zakonshme të citat premtohen pasaj se do të bashkëndahen me pushtetin vendor, me naftëtarët, me punëtorët e uzinës, jo do rritën pensione, jo do ketë investime në infrastrukturë. Kryetari bashkisë thotë, nuk ka arë 100 darë nga shteti. Se ka në morë e parë. Bashkia, ku edhe ajri, vjen era naftë. Êshtë që bëjo? Rritën fmitë dhe kujtojnë se kjo është era normale ajrit, kjo është era naftës. Dhe këtu nuk ka 100 darë nga nafta që nëzirëni dhe përpunoni. Nuk është mbajtë fjalla asë njëherë për pagat që ju anë premtuar, statusin e naftetarit nuk ju a dha, të gjitha këto ka një dhe vetëm një arsye, sepse ato miliona kanë shkuar diku tjetër, jo se s'ka gjë, parat janë, po kanë shkuar diku tjetër. A i ka lidhë për gjinjeshtrat, në fatë e prejo... Po ka 2 vjetë gjyshi i unë... Jo 2 vjetë, kjo punë do të zgjasë, deri sa ju të jenit vendosur të jep një fundë. Ne kemi bërë amendamente në parlament për ju, e dini fare mirë. Kemi bërë amendamente për ju, kemi bërë amendamente për pensionistët, kemi bërë amendamente për minatorët, kemi propozuar një plan që t'i lëmë të ardhurat e burime minerare në këtë rast të naftës më shumë për pushtetin vendor. Kemi bërë propozim për rritjen e pagave tuaja. Të gjitha i kanë hedhur poshtë pa i diskutuar fare. Sepse mund të ulesh, diskutosh, tu është, shiko, unë jam qeveri, ti propozon rritjen e pagave të naftëtarve, po unë kam tjetër prioritet. Unë do e bëj shëndetësin falas. Këto para do e që për shëndetësin falas. Fjale bie, kjo është debat normal politik. Shëndetësia, jo që nuk është falas, po është ditë në vetë më të zez. Pagat nuk janë rritur, pensionet nuk janë rritur, për status ju kanë gënyer. Pra për të gjitha këto, ata kanë bërë një zgjedhje. Parat i kanë marrë dhe i kanë futur në xhepat e tyre.
edhe një luli. Pra, në qovë se ju do vini pushtet me ne naftar, qa do beni? Do na jepi statusi dhe jepi do meni statusi e naftarit, absolutisht do meni statusi e naftetarit, gjëja parë. Gjëja dytë, këtë pasuri që kemi këtu, do t'ju aheqim nga kthetra bashkëpozukëve, oligarkëve dhe politikanëve që po i vjelin, se po i vjelin ato parat po i nxjerrin, dhe do t'ja kthejmë si pasuri publike komunitetit në radhë parë dhe qytetarëve. Ky është plani ynë. Por do t'jeni fare të qartë. Sot ne kemi vetëm fjalën. S'kemi asnjë instrument institucional, asnjë instrument ligjor. Çojmë amendamente parlament na i hedhin poshtë, as nuk i diskutojmë. Sot ne kemi fjalë. Prandaj para se të shkojmë tek ato zgjidhje, cilat unë pata rastin t'i shpjegoj edhe dje, nuk e di sa i ndoqët, edhe me miqtë huaj në krah, për biznesin, për pensionistët, për punësuarit, edhe për naftëtarët, na pret një betejë. Betejë për t'ia kthyer qeverisjen vendit. Këtu mjetet politike që t'jeni fare të qartë janë shtëruar. Lulzim Basha, Partia Demokratike nuk ka më asnjë mjet politik. Prandaj ju kam thirrur që me 16 shkurt ti mbaroni, ti mbyllni kontratën kësaj qeverie. Kemi një qeveri kalimtare, ku vullneti juaj të marri formë dhe ju të votoni programin që unë ndihmon ju. Ka që thjesht, kështu funksionon Europë, kështu të funksionon edhe Shqipëri. Ky është propozimi ynë. Në rregull. Sukses. Varë. Në rregull. Do të vinë me 16 apo jo? Po. Tragjike. Po ato ishte tani punën në privat. Bebe çdo ditë frata rrofier. Frata fier. Po kë kanë çuar në vendin tënd? Kanë çuar në mësues matematike apo kanë çuar në një as nuk interesova. Ugardhi, me militant. As nuk interesova më, një me korrespondencë çuan. Me korrespondencë. Edhe faturën e paguajnë fëmijët ose. Po po. E paguajnë shkollën e fëmijëve. Që sa ata spiosin për fëmijët e tyre, çfarë mund të presësh nga ata? Absolutisht. Sa keni pensionin? 8.000 lekë. Këtë vjetër, në muaj. 70-80.000 vërtitet pensioni për zonat rurale. Nuk mjafton për asgjë. S'mjafton për asgjë. Ne kemi një plan për të filluar rritjen e pensioneve në mënyrë që që vitin e parë të fillojmë rritjen edhe për pensionet e ulta të qytetit, edhe për pensionet e fshatit. Sepse kjo që është sot as lëmosh nuk është, jo pension. Hiq energjinë, hiq ujin, hiq ilaçet, juve s'ju ngjeret as për ngrënë bukë. Dhe unë e di që ju mbajni mendimin e fëmijëve apo jo. Ç'a do hanë? Ai sa mbajnë. Ne do të jetë dihet që jam unë, ne edhe një. Në dokument. Mo 9000 lekë. 9000 lekë pension. Hë? 9000 lekë pension. E. Ne 90000. 90 çka? 90 të reja po. Qa do pira kjuna, do ha puka, do marrë dhe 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 niko, do vete ka ia. Për faqe në zërës. E turpshme. Për faqe në zërës. E turpshme. Falem derit, falem derojnë, pa që më bakësi. Falem derit. Pa ta dini juve. Ajo është në dorën tuaj, është në dorën tuaj. Që të votoni për atë program që juve në ndim, e atë ekipat e parti që juve në ndim e para. Po e dyta është në dorën tuaj që t'i japim fund këtij qeverisjes. Mira, ajo është e shkëlqyer. Ka marr fund apo kryetar? Ju ftojmë me 16 bashkohemi të gjithë në Tiranë. Po shka se kem pas të gjithë. Thank you.
Bravo. Faleminderit për këtë pritje shumë ngrohtë sot. Në Ballsh, më shumë se dielli që ka dalë dhe nuk e ka kohën, po ngrohtë mikpritja, entuziazmi, besimi dhe shpresa tek nesërmja që gjeta në çdo shtrëngim dore dhe në çdo urim tuaj. Vëllezër dhe motra, zonjë dhe zotëri, kemi qenë së bashku shpesh herë gjatë këtyre viteve, në këtë shesh, në rrugët e këtij qyteti, në fshatrat përreth, në shtëpitë tuaja, bashkë me kryetarin e bashkisë, bashkë me deputetët e zonës. Kemi qarë hallet së bashku, nuk harroj vizitat që kam zhvilluar në disa prej familjeve që janë ndeshur me fatkeqësit, me humbjen e kujt familjarëve, në aksidentet e përsëritura në uzinë, me papunësinë që sa e kam ardhur, e kam gjetur më të shtuar,
me sipërmarrjen e kësaj zone, e cila gjendet në një krizë totale për shkak të rënjes së fuqisë blerëse. Dhe për fat keq sa herë që vi rruga nga Patosi deri këtu duket sikur bëhet më e keqe, akoma më e keqe prej këtej e drejt Fratarit. Pra zemrimi juaj, zhgënjimi juaj nga braktisja totale dhe harresa në cilën ju ka lënë Edi Rama dhe banda me cilën ai sundon vendin, lexohet e kuptohet sa po ju jap dorën akoma pa filluar shprehni hallë dhe problemet tuaja. Këto hallë dhe probleme ju ashtu të shkruara prindërve të këtyre fëmijëve, të këtyre vogëlushëve në fytyrë. Ju ashtu nënave të tyre, ju ashtu babalarëve të tyre. I ndjenë shtrëngimin e dorës të naftëtarëve, të cilët janë mashtruar për të 10-ën e 15-ën herë, si sa i përket pagave që kurrë nuk i morën, si sa i përket statusit naftëtarit që mbeti një gënjeshtër, si sa i përket cilësisë dhe sigurisë së kushteve të punës. E shoh këtë në problemet e përditshme që keni këtu në këtë zonë, si kudo në Shqipëri, po akoma më shumë, po ndihet rënimi total i sektorëve të shërbimit, veçantisht ndërtesisë, ku numri mjekëve dhe numri infermierëve të gatshëm për t'u shërbyer këtu po bie në mënyrë dramatike, siç po bie kudo në Shqipëri, po bie edhe në Fier. Por veçanti në këtë bashki, në Mallakastër, emigracioni, largimi tyre ka shkaktuar një dramë të vërtet, një mungesë totale për kujdesje, për voglushët, për foshnjët e sapulindëra, për pacientët, për cëmurët, e deri për të moshuarit. Ndërkohë, asgjë që është premtuar nuk është realizuar. Edi Rama premtoi rritjen e pensioneve, sa po takova pensionistët tu që më thanë që pensioni nuk ju mjafton për të blerë as ilaçet e për të paguar faturën e energjisë. Në çdo send, në çdo mall që blini dhe konsumoni, çmimi, kosto e lartë, përfshin edhe koston më të lartë të naftës në Europë. E pra ja ku jemi, në këtë zonë, ku industria e nxjerrjes dhe përpunimit naftës është prej dekadash pundhënësja më e madhe, ja ku jemi në pelgun më të madh naftëmbajtës të Europës, dhe asnjëri prej jush nuk ja ka parë hajrin. Disa prej jush, shumë prej jush ja kanë parë qederin, por askush nuk e ka parë hajrin. Edhe hajri është mbushur me erën e naftës, por nafta nuk ka sjell asgjë të mirë në familjet tuaja. Përkundrazi, njësoj si në Mallakastër dhe në gjithë Shqipërinë, duhet ta paguani me çmimin më të lartë. Dhe ky çmim i lartë i naftës edhe për ata që nuk kanë automjete, edhe për ata që nuk e përdorin për aktivitetin prodhues, drejt për drejt ndikon në çmimin e bukës, të bulmetit, të mishit, të perimeve. Sepse ju e dini fare mirë që në më pak se 4 vite Edi Rama i ka shtuar çmimit të naftës plot 300 lek taks mbi karburantin për litër. E pra, mos zgjatëm shumë, hallet dhe problemet kanë ardhur duke u shtuar. Arsyeja kryesore sepse nuk ka zgjidhje për hallet tuaja, arsyeja kryesore sepse ndërkohë që vazhdon të marr miliona euro nga Ballçi, nga Mallakastra, nga nafta shqiptare, por asnjë nuk përfundon, asnjë cent nuk përfundon në rritje rrogash, rritje pensionesh, kujdeset shtuara, rrugë të shtruara, shkolla më të mira, ngrohje, spitale, kujdes shëndetësor, është sepse këto para vidhen dhe shpërdorohen. Vidhen dhe shpërdorohen sepse kjo qeveri dhe ky kryeministër, siç e keni parë edhe nga denoncimi i zërit Amerikës, nuk ka ardhur në pushtet me votën tuaj. Duke ka lidhur fatin me fatin e qytetarëve shqiptar, këta kanë ardhur në pushtet me parat që u kanë vjedhur, me parat e krimit, me parat e drogës, me parat e besos, me shok, që në fakt janë parat që duhet shkonin për pensionet tuaja, për rrogat tuaja, për ndihmën ekonomike, duhet shkonin për investimet në këtë bashki dhe në bashki tjera të vendit. Me dy fjalë,
Edi Rama e ka lidhur fatin e tij me një grusht grabiçarësh dhe kriminalësh. Ka shkatruar procesin zgjedhor, ka shkatruar parlamentin, ka shkatruar qeverisën e vendit. Ditën e njëjtë në parlament, Edi Rama duhet ballafaqohej me këto të vërteta që nuk janë më vetëm denoncimet e opozitës, por janë fakte ligjore të cilat kanë dalë në dritë nga gazetarë të guximshëm dhe janë transmetuar nga një media prestigjioze si që është Zëri i Amerikës. Jo vetëm Zëri i Amerikës, edhe Deutsche Welle, që është radio publike e qeverisë federale gjermane, edhe mediat britanike, edhe Transparency International, po thonë një të vërtet që ju e keni ndjerë në shpinën tuaj, e shikonin tavolinat tuaja, xhepat tuaj boshatisur. Shqipëria sot nuk qeveriset, po sundohet nga një band e zhytur në krim dhe në korrupsion. Nga një kriministër i zhytur në korrupsion, i cili është kapur në flagrancë, duke vjedhur miliona euro në projekte si te Unaza e Re në Tiranë, ku keni shumë prej bashkëpatriotëve tuaj që janë zhvendosur dhe që jetojnë aty ballakastriot, ku ka shkuar 20 milion euro kilometri, vetëm e vetëm që këto parat vidhen dhe të qohen në konto bankare në parajsa fiskale, si që zbuloj Partia Demokratike, si që zbuloj opozita, si që transmetoj media e pakapur. Të dashur qytetar të Ballshit e të Ballakastrës, gjatë gjithë sa kohë ne kemi bërë betejat tona politike, disa prej tyre kanë dhënë sukses, si që ishte ligji për dekriminalizimin, sukses të pjeshëm, sepse Edi Rama nuk e zbaton. Disa të tjera kanë patur një sukses duke mbrojtur vlera kombëtare, si që është beteja për teatri kombëtar, si që është beteja për shtëpitë mbi 1000 familjeve tek zona Unazës së Re në Tiranë e kështu me radhë. Por betejat kryesore politike, ato që duhet zhvillohen institucione, nuk kanë dhënë rezultatet që duhet japin në një vend normal, ku ka një debat politik midis opozitës dhe qeverisë dhe ku në fund triumfon interesi publik. Kjo për arsye sepse parlamenti shqiptar sot nuk mbrohet, por masakrohet interesi publik, interesi qytetarëve shqiptar. Ai parlament ekziston vetëm për vullnetin tuaj. Arsyeja vetme e ekzistencës parlamentit është të përfaqësoj dhe të mbroj interesin tuaj. Kam një pyetje. A ndiheni të përfaqësuar nga parlamenti i sotëm shqiptar? A ndiheni të mbrojtur nga vendimet që merr parlamenti i sotëm shqiptar? E pra ka ardhur koha që t'i ishni autorizimin dhe t'i mbyllni kontratën kësaj mazhorancë të ardhur me vota dhe krimit. Ka ardhur koha të bëni atë që bën çdo popull evropian, kur ata që kanë marrë përgjegjësinë e qeverisjes, tradhtojnë interesin e qytetarëve, tradhtojnë interesin publik, siç u ka tradhtuar Edi Rama dhe banda me cilën sundon sot Shqipërinë. Vendi ka mundësi të dalë nga kjo krizë. Me shpalosëm dje në pranin edhe të miqve tanë Gjerman dhe Europian, planin ton të emergjensës për të nxjerrë vendin nga kriza. Ky plan parashikon që paratë që sot përfundojnë në xhepat dhe kontot bankare të Edi Ramës dhe një grushti oligarkësh, ne t'i kthejmë tek qytetarët. Ky plan parashikon pra mbi të gjitha që t'ja heqim Shqipërinë dhe Ballakastrën nga kthetrat e oligarkëve dhe t'ja kthejmë shqiptarëve të nesër, shqiptarëve punëtor, bijve dhe bijave të këtij vendi, prindërve të këtij vendi, pensionistëve dhe të moshuarve të këtij vendi. Me planin ton antimafia, çdo qindark që kanë grabitur dhe nuk kanë grabitur qindarka, por miliarda euro do t'ju konfiskohet dhe do të kthehet tek qytetarët shqiptarë që janë pronarë dhe vërtet të këtyre pasurive dhe këtyre parave. Me planin ton, ekonomia do të marrë frymë me taksat ulta. Me planin ton, do të japim fund pensioneve që vetëm pensione nuk janë, po asë nuk janë në mosh, janë thjesht damka e turpit kësa qeverie që ka dështuar me çdo premtim, me cilën ju erdhi qytetarve premtime boshe, sepse votat i bleu dhe i mori me ndihmën e krimit
drogës dhe oligarkëve. Ndaj sot nga Malakastra duhet ju a them fare qartë. Partia Demokratike Mesëm Pushtet nuk do të mjaftohet me konfiskimin e pasurive të gjithë zyrtarëve dhe oligarkëve që kanë abuzuar me parat djeshtë dhe mundin tuaj. Ne do t'i çojm ata para drejtësisë. Ligji do t'i dëmoj, do t'i çoj ata në burg dhe jo qytetarë të pafajshëm që luftojnë për mbijetesë. Por, që kjo të ndodhë, ne duhet rikthejmë procesin politik në vend. Ne duhet rikthejmë zgjedhjet e lira të ndeshme. Partia Demokratike dhe opozita e kanë paraqitur zgjidhjen politike, një qeveri kalimtare e palidhur me krimin, që nuk e ka lidhur fatin e vetë me besat e Shqipërisë, që të përgatis një proces të ndeshëm zgjedhor dhe t'jeni ju, qytetarët shqiptarë që do të vendosni me votë në bazë programit dhe në bazë zbatimit programit se kush do të qeverisë të vend. Ne i kemi zgjidhjet. Vendi ka mundësi dhe do të dalë nga kjo krizë. Unë ju kërkoj sot mbi gjitha besoni tek njëri tjetri. Ti shtrini dorë njëri tjetrit, të besoni tek ky vend. Nuk ka pse ta braktisim Shqipërinë, nuk ka pse ta braktisim Ballsin dhe Malakastrën. Këtu mund të ndërtoj një të ardhmë më të mirë. Për veten tuaj dhe mbi gjitha për fëmijët tuaj. Dhe pikërisht për fëmijët tuaj. Për rinin e Malakastrës. Për voglusht e Malakastrës. Ju kërkoj, mos u dorëzoni, bashkoni, shtrini dorë njëri tjetrit dhe të nisim së bashku një betejë. Për t'ja rikthyer Shqipërinë shqiptarëve. Shqipëria nuk mund mbetet peng i Edi Ramës dhe oligarkëve. Parlamenti dhe qeveria nuk mund mbetet vegën e krimit dhe oligarkisë. Tani që çdo mjet tjetër politik është shtëruar dhe para se unë t'ju kërkoj besimin dhe votën për Partinë Demokratike që të vëmë jetë programin tonë, që të ulim taksat, tullim që ditën e parë me 300 lek për litër çmimin e energjisë duke hequr taksën e ama dhe të ndezim motorët e zhvillimit ekonomik, të çlirojmë energjitë pozitive, të hapim vende pune me paga dhe kushte dilitoze për shqiptarët këtu në vendin e tyre. Objektivi numër 1 i Partisë Demokratike ky është të hapim vende pune me paga dhe kushte dinjitoze për shqiptarët e në veçanti për rinin shqiptare. Por, që t'japim rrugë të procesit politik, ne, unë, vendi ka nevoj për ju. Ka shteruar mundësia për ta zgjidhur këtë brenda institucioneve, sepse institucionet i ka kapur krimi. Institucionet i kanë kapur oligarkët. Qeveria dhe parlamenti janë kukulla në shërbim tyre dhe janë po kështu bashkëfajtor, sepse fitimet që nxjerrin mbi gjakun dhe djeshën tuaj përfundojnë edhe në xhepat e Edi Ramës dhe politikanëve të tjerë të korruptuar sot në qeveri. Ndaj me 16 shkurt, nuk ju thras në Tiranë për t'ju mbajtur një tjetër fjalim. Koha për fjalë ka mbaruar. Me 16 shkurt, unë, Partia Demokratike dhe Opozita Bashkuar, ju thrasim Tiranë që të ndërmeni aktin që i takon vetëm sovranit. Nuk më takon mua aj akt. Mua më takon të ujap planin e daljes nga kriza. Mua më takon të ujap fjallën se zbashku do të hapim një rrugë shpresë dhe besimit e Shqipëria. Ndërsa ju, delegusit e vetëm të pushtetit, ju, autorizusit e vetëm pushtetit, ju dhe edhe miu të bashkuar, të gjithë shqiptarët të bashkuar, kanë të drejtën sovrane që me 16 shkurt të përfundojnë kontratën me Edi Ramën dhe në deklarojnë të në Tiranë. Nga pjesëmarrja juaj dhe vendosmëria juaj, le të jepet lajmi me 16 shkurt se shqiptarët e zgjidhin kontratën me krimin, e zgjidhin kontratën me oligarkin, e zgjidhin kontratën me Edi Ramën. Kjo është domethënia e 16 shkurtit. Nuk është e nuk mund të jetë si një ditë tjetër proteste. Duhet
dhe do tjetë me bashkimin tuaj një ditë ndryshe dhe fillimi i ndryshimit pozitiv për çdo shqiptare e çdo shqiptar. Sot erdha për një bashkëbisedim me qytetarët, me naftëtarët, me sipërmarrjen. Por, si që keni mbushur këtë shesh plot, ashtu e kam dhe unë zemën plot, se shoh që është kthyer besimi dhe vendosmëria juaj. Për të vënë fatin në duart tuaja, për të mos e lënë fatin peng të një bande që pas ju ka vjedhur, ju ka zhgënjur, ju ka braktisur, ju tall, si që tallet e Tirana dit për dit me ju, ndërkohë që mbush xhepat dhe kontot me parat tuaja, me parat tuaja dhe bukën e fëmijëve tuaj. Ndaj dhe një herë, duhet ju ftoj, që kështu si që jeni gjithë bashk, bashk me 16 shkurt, të derdheni në bulevardin qendror të Tiranës, dhe deklarojnë i vullnetin tuaj si shqiptar të lirë, si europian. Dhe deklarojnë vendimin tuaj e të japni Shqipëris rrugën e zhvillimit, të miqenjes dhe të punësimit. Ju falenderoj nga zemra për këtë mikpritje. Zoti ju bekoft ju dhe familjet tuaja, Zoti ju bekoft Shqipërinë. Merë.